Me 30 vite burgu dënuan 36 vjeçaria Elona Kalesha, shqiptarja që vrau e më pas coptoi prindërit e të fejuarit të saj, ngjarja ndodhur në vitin 2015 në Itali. Në seancën gjyqësore të mbajtur të tejin të 36 vjeçaria u shpall fajtore për krimin e kryer, ndonëse ajo nuk e pranoi fajsinë. Teuta dhe Shpëtim Pasha u shpallën të zhdukur në vitin 2015 dhe eshtrat e tyre u gjetën në katër valiçe në mes të një fushë në autostradën Firenze Pisa-Livorno në dhjetor të vitit 2020. Kalesha ishte shatzën dhe priste një fëmijë, por jo nga i fejuari i saj Taulant Pasho. Prindrit e këtij të fundit morën vesh lajmin dhe pikërisht kjo arsye çoi 36 vjeçarin të vriste vjerrin dhe vjerrën e saj. Shqiptarja në bashkëpunim me persona të tjerë vran Shpëtim Pashon dhe rrahën për vdekje Teutën, e më pas coptuan trupat e tyre duke i hedhur në një fushë. Ndonëse eshtrat e viktimave u gjetën vitin më pas, ekspertizat çojnë në identifikimin e tyre, ku dyshimet e para për vrasjen e çiftit ishte e kaluara e djalit të tyre, pasi ky fundit ishte i burgosur në Zvicër. Por hetimet e mëvonshme zbuluan se krimi i rënd ishte kryer nga nusja e djalit të tyre. Ngjarja sokohet në ditën e mbar zonën, por edhe mbar opinionin publik shqiptar.